Një kënë duhet me ty, e të rekti. Po, për zotin edhe është krenari e madhe për mu, sponsora në kone. Ka di qëkush më merë lakë një shumë, këta shahirat e Kosovës. Se të ashti ka plot shahira, bura jenë manë moshë. Disha jenë ata shumë moshë i s'knojnë, por e gjithë ja u këmë frish ka pak në e në ty u përgji në kongë. E ta këtë shojnë ata me ty në të rizë, ka më në ajlu mi ty. Ja, dhe në këtë shkojnë në herë. Ata s'dojnë me më po me si. Ja, ja, gabimi. Apo thua? Gabimi, ja. Gabimi. Po ku mos me dosh njeri na mushin ta po të nësy që të që e menojnë krejtë. Hajde. Ata dojnë, a, të shkoj ke kom nga dhe hojtë me Adelinën. Po, të shkoj ke? Ma, Adelinën, se me ne, të të je me ne, me nëzhi po të dëmëzoni. Unë e po dëmëzoni. Ata shti se... Jo, une, jo. Une pe marrë që ta. A dhe qëna? O së mirë. Hajde bashkë, bashkë. Hajde bashkë. Po kam grithë për e pak zoni. Kejtë, kejtë dhe nga grithë, ku durë me këtu. Qështë të dhe në shahirë.